Padromat e inspektoratit kombëtar të mbrojtjes së territorit dhe inspektoratit vendor nisën shëmbjen e banesave në stacionin e trenit pas 6 orës rezistencë nga banorët që preken nga ndërtimi bulevardit të Tiranës. Por deri në nisjen e aksionit për shëmbjen e tyre, pati momente tensioni për plasje fizike mes banorëve dhe policisë për shkak të shponsimeve si një problematik e pas zgjedhur ndër vite. Banorët kanë refuzuar të dalin jashtë shtëpisë, madje kanë kërcënuar me mjete të ftohta se do të vepronin duke lënduar veten apo efektivët e policisë nëse ndërhyrja do të bëhet me dhunë. Onde? Për shkak të situatës së rënduar, udhëheqësi i policisë të lajmëronte ambulancën, pasi disa banorë shfaqën probleme shëndetësore. Policia shoqëroi dy persona në komisariatin numër 3, për shkak të kundërshtimit që i bën efektive, por u lan të lirë në orët e pasdites. Sot dil aty me 20 milion lekë. Ku do shkosh me 20 milion lekë? Ka marr atë vendim nga gjykata, ka marr një letër për pezullim. Prishje, drejtonën që do kanë caktuar gjyqin në orën 2. Ai thot tashti, unë do vi thot mas 2 orëve, shkoj nxirr rrobat për jashtë. Qeveri me çë njerëzit rrug me shtëpia tona. Jo moj kur. Kur në kurrës. 197.000 lekë të vjetra për metër katror, dyqane, godin shërbimi me ipotek dhe 230.000 lekë trulli. Pronarët e trullit dhe të banesave kundështuan vlerën e përcaktuar me vendim të Këshillit të Ministrave nga Qeveria Berisha në vitin 2013, si dhe u shprehën se nuk kanë marrë dëm shpërblimet e nuk kanë mundësi për të siguruar të ardhurat të tjera. Sipas çmimit që qeveria ka vendosur për kompensim, një banori takon të marrë 179.000 lekë për metër katror për shërbim biznesi dhe 263.000 lekë të vjetra për metër katror për banesat.